Do t'i shohim tani më zhvillimet edhe nga Kosova, teksa nesër bën një vit nga sulmi i 24 shtatorit në Banjs të Zveçanit, aty ku si pasojë e një sulmi të forcave paramilitare serbe mbeti i vrarë rreshteri policor Heroi Afrim Bunjaku dhe u plagosën dy të tjerë, teksa vetëm para pak ditësh prokuroria ka shpallur akt akuzat për persona të cilët kanë qenë të përfshirë në këtë sulm, duke përfshirë aty edhe Milan Radojčić, ish numri 2 i listës serbska, i cili është parë si një njerëz afërt i Aleksandar Vučić. Të gjitha këto zhvillime kam knesin të diskutojnë një intervistë të veçantë me ish presidentin e Kosovës, me zotin Fatmir Sejdiu. President, mirë mbrëma, është gjithmonë knesi kur flasim së bashku. Mirë mbrëma, përshëndetje për ju dhe gjithë të shkuesit. Do doja tani si afilimisht me reagimet që ka patur në Kosovë, ku është deklaruar se prokuroria ka vonuar me akt akuzat, për deri sa nesër bëhet një vit dhe ende nuk e kanë marrë dënimin e merituar personat që sulmuan veriun e Kosovës e që lanë edhe pasojat të rënda atë, duke qenë se kemi një jetë humbur siç është rreshteri policor Afrim Bunjaku. Si e ka ndryshuar raportin Kosovë-Serbi, Banjska, ngjarja 24 shtatorit dhe në një vit ngjarjet që ndodhin më pas? Po u them me plot argumente se Banjska ka qenë një pikë kryqe që ndanë dy periudha të zhvillimeve sa i përket ndërhyrjes së drejtë për drejtë të Serbisë në punët e Kosovës. Banjska ka marrë viktima me vete, Banjska është një shambull po ashtu ku paraqitet thjesht si element i cili organizohet apo vepron jashtë strukturave të shtetit, në mënyrën për të prezentuar thjesht apo për të siguruar elementet të boshme si pasyre që të ketë në drejtë për drejtë në Kosovë. Unë them dhe e që është dokumentuar thjesht, ka një vonesë për komentare, por nga burimet të tjera, se Banjska ka qenë thjesht një korosi dhe një investim i qeverisë sërbe, një investim i cilin qeveria sërbe ka dashtë me këtë të bajnë një drejtë cilën e ka pas apetit nga fazat të maheshme. Unë ju kom thënë edhe njëherë në një nga intervistat që kemi pasë po. Një zhvillim interesant që i ka rënë që nga koha e bisedimeve të ndërhyrjes ushtarake ndërkombëtare në Kosovë, dhe dije se ata kanë pritë vetëm do një moment, si kur tash që i kanë vlerësuar gjërat për shtatshëm për të bërë atë që bërë. Aje që unë mund të them se ka qenë një përgjegje efektive, dhe them jashtëzakonisht e plotë, e institucionet të Kosovës dhe të rast e policisë Kosovës, por edhe një shikim i drejt për drejt i zhvillimeve nga ana e forcave ndërkombëtare, për të parë diçka, ajo që unë e quaj të vonosh në është pikrisht reagimi ndërkombëtar, si duke se ka pas edhe kalkulime të lloj-llojshme nga vendet e caktuara, për pas ndoshta edhe një tip të vonesës, si që dihet, atë që Rusia në anën e vetë ka progresionën e vazhdueshëm, dhe në anën tjetër ka pas një pamundësi në mënyrën e nxjerrjes së pasqyrës finale që besoj se tani është si e tillë, se kush ka qenë aktër dhe kush që ndonë pasqyrë. Andaj ajo që Vučić është munduar ta mshef, ka dalë në sen, ka dalë me viktim të marrë dhe natyrisht ka pas një përgjigje të drejtë për drejtë them edhe nga vendet e caktuara si janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe që kanë mbetë besnike të shëndrimit të tyre ka shi Banjskës. Banjska është një etapë që ka hapë thjesht një qasje të re të qeverisë sërbe, duke të dëshiruar thjesht të ketë një presion dyfish ndaj Kosovës, e para të ketë presion për të shtyrë apo për të futë elementet e caktuara në pjesën e marrëveshjeve që kemi, që do të pritët që do të ndodhen, dhe në nënë gjithë e kërsnimin, kërsnimin e saj si që ka ditën në fatat e maheshme se mund të përsëritet një gjithë e tilë, por që ata dëshërën të qëndërën në pas. Andaj, mu them se për Kosovën është tepër rëndësishme bashkëpunimin me faktorin të rëkomtarë, për gjithë tema që rangohen apo lidhen me Kosovë dhe veçantik temat e ndihshme si kush që kanë qenë këto, sepse është kohë vërtet tepër ndihshme dhe tepër themi buz një zite e cila mund të shkaktojë probleme të tjera bashkëpunim. Atë presionaj ka varë fillu të avarë të avaj për mes ndërgjive të tjera, të cilat buqishin në një formë apo në formë tjetër i plasoj, duke pasur parasysh edhe atë lojnë që aje e bante, si kur edhe herave të tjera, që nuk është faktor që e banë Serbia, është aje që po vonë, që të tarë Serbia, gatshëm shkurqip të dujnë të ecin në jashtë Kosove, dhe hapë një temë të tretë. Tema e tretë është qështja e pritës popullësisë në Sanxhak, që është një
kanë zirë në vete, aja që unë mund të them është një tentim i drejt për dhe i servisë në kërasë dhe në fazën e maheshme, ndarja e Sanxhakut si një njësi interesante dhe me një popullësi cila nuk pajtohet realisht në politikat që Serbia ka udhëhecur dhe që dhe i të maheshme, është një shenjë apo një sinjal se ata janë të interesuar që të hapin një krizë të re, dhe e krizë të bardhë pasojat edhe Kosova, edhe popullësia e Sanxhakut. President, fakti që në një vit Serbia nuk është dënuar as politikisht, përderisa ka disa masa për çështje të tjera që janë vetëm ndaj Kosovës dhe vendet e Bashkimit Evropian nuk pranuan, pra nuk kanë gjithë dakord me parimin e unanimitetit që të vendosin masa edhe ndaj Serbisë për atë që ndodhi në Banjsk me 24 shtator. Po edhe për faktin se nuk ka të dënuar as nga ana ligjore, përderisa prokuroria i ka komunikuar tani akt akuzat dhe mund të duhet një kohë të caktuar deri në dhënien parapërgjegjësisë të organizatorëve të vërtetë të këtij sulmi. E inkurajon shtetin serb forcat paramilitare që të mendojnë të tilla aventura si ajo që ndodhi fund shtatorin e kaluar? Unë të se po, për është që Serbia din realisht që të përgatit sojët të tila, që dhimi sojë është në një anë të shprejet në një partneritet më të më josh, si që kemi dhe reagimet për qëndrimet që ka shprej, u që që pamër si që të pjesë atyre absolutisht, atë më kikon men që të merët në njërën se si ka vebruar, dhe që është e dytë është faktori i kujdesar i kapërcimit në një sat tjetër i cili do të ndikon të thjesht për trazirat në këtë pjesë të Kosovës, në verën e Kosovës që ta konsiderojnë si pjesë në cilën populata nuk e gjenë vetën dhe duhet marrë në primit të tjera. Kjo është një lojë ka mashme në servisë që paralelisht dëshëron që të siguroj kohë për Serbinë, një që të veproj thjesht në kompromitimin e proceseve të mira që kanë ndodhe për pjekeve të Kosovës për të dhënë thjesht atë elementin e nevojës për stabilitet dhe për pas, dhe klar, ka shikë saj thjesht të veproj me organizimet të tjera që nuk mund të jenë fortë jashtë lojës. Dhe e fundit në këtë drejtim do të doja edhe simbolike e kompromenet edhe njerë në një nga intervjisat e maheshme, ajo ka rigjallë apetitit të atyre seve në brigada apo brigada e verit edhe formacionet të tjera, të cilat janë përgatit realisht nga strukturat e shtetit sërb, edhe në Shqipëri, dikon në tabelat e rrugës këne i kusit, ma u në disë është heqë, dhe të bërë të treguar se ne jemi këne i pare, se ne jemi thjesht ata që në një farënyve e shpallosin apetitin e shtetit hegemon në rajon. Aja që unë mund them paralelisht është se edhe aja që ndodhë për te kriza e Ukrajinës, loja që i bëhat, posa që i të njo Serbia në atrejtim, është një diqka që ata dëshirojnë praktikisht që të kapërcen jashtë temës Kosovës, duke dëshiruar që tema e Kosovës tjetë një tipi temës të mbyllur për ta, sepse tjeshtë e kash idejnë të tyre të tirë si dhe mos përvejnë e Kosovës. President, gjatë fjallës tua, gjatë përgjigjes ju përmendet dy çështje të rëndësishme, që janë marrëdhëniet e tensionuara tashmë edhe pas Banskës që dihet midis Kosovës dhe Serbisë, dhe e dyta, raporti jo fort miqësor, ju tha duhet marrëdhëniet mira me ndërkombëtarët, pra kjo nuk kupton që aktualisht nuk janë më të mira të mundshme mes Prishtinës zyrtare dhe selive diplomatike më të rëndësishme që e kanë mbështetur atë. A mos vallë paralajmërimi për hapjen e urës së ibrit nga Albin Kurti do të ndikojë negativisht në të dyja këto drejtime, edhe në marrëdhëniet e tensionuara me Serbinë, po edhe në marrëdhëniet me ndërkombëtarët, derisa ata të gjithë një zëri kanë kërkuar që të shikohet për një moment tjetër dhe mbi të gjitha të bëhet në mes të unanimitetit dhe marrëveshjeve jo veprimi një anshëm nga ana e qeverisë së Kosovës? Unë jam për një kujdes, absolutisht, dhe nevojshëm një kujdes që do të shkonte të thjesht me urti, edhe me gjelit e formulës më të mirë në ecet më të eshme në procese, bashkë me bashkësim në rëkumëtarën, të aras në dhe që antimi shtetet e bashkurat Amerikës, por edhe në vëndet e tjera, cilat kanë shprehur reagimet e tyre në mënyrë se si kanë anë. Pavarësisht nga kjo, unë them se kjo lojë që Serbia e panë me urën, e ka ngrit tensionën posaçërisht nga një mbase e mund tjetë dhe bini që nuk është reale, të e faktorin dhe komentarë, të e njësit e kërëforet, se mund të ndodhë një diqka e papritur dhe pasaj është në përshirë që kur vrindojnë shfatat, fut një shprejt atine e është arsyja, nuk është prezente. Në e në këtë rritim, para e jonë, flasën të rast, institucionet e Kosovës duhet të kenë kujdes të veçantë, duhet të kenë një bashkëpunim, jo vetëm në kuptimin se nga njerë fuhet, kemi bashkëpunim, unë mendoj se është
e drejtë për drejtë nevoja e konsultave për temat e për të nxehta si kur që është kjo, dhe paralelisht me në kujdes tjerë zakonshëm që kjo mos jetë një diçka që në nënkupton proceset e tjera që janë nevojshme që të shtensionohen për Kosovën dhe për Kosovën thjesht të sigurohet një ecje e sigurt duke pas parasysh presionet anash që dëshirojnë ta hedhin jashtë binave. Sigurisht se në këtë rrugë dhe në këtë drejtim Kosova ka kapacitete të cilat mund të bajnë marrën si duhet, por në këtë kuadër gjithmonë e kam bërë një apel që edhe forcat e tjera politike që ndërtojnë institucionet e Kosovës jenë partnerë para avancës së Kosovës së zyrtare. E qartë, po si shpjegohet fakti që gjithmonë kur ndërkombëtarët kërkojnë edhe nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić njohjen de facto të Kosovës, edhe nga Albin Kurti krimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, që janë gjithmonë po themi temat kryesore që mund të çojnë në një marrëveshje përfundimtare me spalve, gjithmonë edhe Beogradi edhe Prishtina zyrtare nxjerrin çështjet e tjera si dinari, targat, komunat në Beograd, kërcënimet për një Serbi të madhe, siç duket për të larguar vëmendjen nga pjesa kryesore, pjesa madhore e kërkesës së Evropianëve dhe Amerikanëve në raport me tryezjen e diskutimit, president. Unë mendoj se janë dy gjëra që duhet kuptuar drejt. E para është ajo që tjetë të zëmë si një qështje vullnetit mirë dhe tesën në proceset, duke pas parasysh që Serbia ka obligimet e drejt për drejt apraat që ka bërë dhe ka bërë ekskomunikimin, po them, dhe cenim e drejtës dhe gjërisë së qytetarë të lëvizin në dy anë të qytetit dhe për të esaj. Dhe në nënë tjetër është karakteristike që me këta të paracjesin apo të vëjnë shenza cilat në një formë apo në formë tjetër për të ditë e jashtë binare procesi. Aja që thuhet në marrëveshjen e orit është praktikisht një element i rëndësishëm, absolutisht, që ka të bëjë të zanë me qështjën e mos pengimit të Kosovës në bashkë në hyrje në institucionet ndërkombëtare, mos pengimin e njojëve ndërkombëtare dhe format të tjera, paraqet një obligim për Kosovën në lëvizje më të kujdesshme në kuptimin e operacioneve që bënë, flasë operacioneve dhe politike, duke pas parasysh se ka mundësi Musadi mund të surprizohme dhe mendoni nga njojë të shumë pritura, apo nuk është e ime që ta them, por ka mundësi që të ndodhen një diçka që do të ishte surpriz e kundërt me atë që Serbia ka investuar dhe rritar për shkaktuar apo për të minuar procesit. Ky është një lajm i mirë, shpresojmë që ta marrim vesh sa më parë, zotë Sejdiu. Para pak ditësh, javë, nuk e di nëse janë bërë, të gjitha mediat në Serbi, edhe mediat shtetërore, dhan alarmin se Vučić do të dilte në një konferencë të posaçme për mediat për të deklaruar pra pushtimin e veriut të vendit. Më pas Vučić doli dhe deklaroi se kam disa kërkesa për Kosovën, por jo pushtim sepse kjo nuk lejohet nga ana e kushtetutës së Serbisë. Sidoqoftë, fakti që mediat më të rëndësishme të Serbisë u përfshin në këtë që më pas rezultoi fake news. A mund tjetë edhe një matje pulsi për reagimin ndërkombëtar pas një deklaratet e tjil nga ana e qeverisë në Beograd, president? Unë them se po, Serbia din këtë deklarat të kibari, ka bërë në fatët në mërëmi, pa në tashme këtë pas ka që ndihshme që kemi, sepse nuk është krejtë e thjeshtë, që ka një dhe nësore që ju për cilëni. Serbia dëshiron në shpurqip për mes rrugës që ajo ka bërë edhe në fazat e majeshme dhe Vučić i drejt për drejt si ishë ministri i informata për që ka bërë punë për një shërishim dhe për atë sjedi që ka pasë shtetë i sërën dhe gjithë të tjere, ta provokoj ndo një zhvillim i cili do t'ilde jashtë binare normal të ECS dhe të një themi qasje të koordinuar me faktorin dhe komentarë. Aja që do të dilte shumë më zrashti është dëshira apo vullneti i saj që ta paraqes Kosovën si faktor që destabilizon dhe faktore cila nuk dëshiron bisedime paqësore në këtë proces për përmbyllje, mund të them, me elemente ndoshta të koreksioneve eventuale si për që duhet të jenë mbështetje në kushtetutën e Kosovës ta përmbyllë procesin. Dhe në anë tjetër kemi po ashtu atë pjesën e lëvizje paralele të ndonjë nga vendeve jeshtë në këtë kohë të trembjeve eventuale që popullësia mund t'i ketë, që të ketë tentime shpurqi për të vënë pasën dhe stabilitetin e tilë të shparash në një mbështetje vetë jashtë binare normal.
Pse ja del gjithmonë Serbia ta shfaq veten si viktim dhe Kosovën si agresor të paktën, çfarë ka deklaruar retorika ndërkombëtare deri në këtë moment dhe gjithashtu edhe veprimet që kanë të bëjnë qoftë me masat, qoftë edhe me vizitat, fakti që për shembull Emmanuel Macron ishte atje pavarësisht se një vend që mbështet Kosovën, mbështet Shqipërinë, por shkoi atje dhe bëri një marrëveshje tregtare e cila nuk u cilësua si e vogël, u cilësua si e rëndësishme për ekonominë e të dyja vendeve. Dhe vazhdimisht në pjesën e arritjes së ta shkojmë zenitit të mbështetjes ndërkombëtare për Kosovën, e cili unë besoj se nuk do të mungojë në finale, të luaj me kartat të tjera me të cilat praktikisht dëshiron ta largojë një proces të tillë dhe kjo është edhe zotimeve të tyre. Unë them edhe ministrat e jashtëm prej kohës së Tatit që në kohën ku unë kam luajë bisedimet për statusin juridik shtetëror të Kosovës, juridik kushtetues me të cilën dhe mund them se Kosova ka marrë tapin në shtetin normal, natyrisht se ka nevojë thjesht që të forcohet shtyllat kryesore të shtetit tonë. Paralelisht, unë them dhe është një rrezik i vazhdueshëm siç kur përmend ajo loja jo po krimi në pej i pandës që kanë vonuar të dalin elementet apo të shëshohen, a e vërtet, paralelisht në buroj që mos të ndodhë asë njëherë, ndonjë një diqka e ti dhe njashme për të pas pasaj kohë të humbër në vazhdimësi për të sharuar atë se që farë ka ndohë. Kjo në loj që është bërë thjesht me pandën, që sërë të ndohë, për një krim, gjykatat e Kosovës kanë në mështirësit e tyre, po unë besoj se do t'ja dalin të mbledhen në elementet e të bolshme, edhe në absenca apo në munges, të tregojnë atë se çfarë ka ndodhur në kuptimin juridik dhe të ibët ai verdikti i gjykatës çfarë kanë kompetencat e tyre. President, ju keni qenë edhe në krye të shtetit, keni qenë edhe udhëheqës së dialogut, po është hera e parë gjatë viteve të fundit që dëgjojmë në një Kosovë që paralajmërimet për sulme nga Serbia të vinë drejt për së drejti nga krerët më të lartë të shtetit. E ka bërë disa herë presidenti Avjosa Osmani, sigurisht kryeministri Albin Kurti apo edhe kryeparlamentari Glau Konjusa. Si ndikojnë në rendin dhe në sigurinë publike deklaratat të tilla dhe a ka mundësi shteti i Kosovës, Prishtina zyrtare, të njoftojë në një mënyrë më konfidenciale, ndoshta pa ngjallur panik tek qytetarët rreziqet që i kanë nosur nga Serbia? Unë mendoj se çështja që kemi pas dhe besoj që duhet të jetë edhe në shpirtin e vëllezërve të kryesor të shtetit, panin në këtë kohë, është çështja e zgjidhjes së çështjes në rrugë paqësorë. Absolutisht në një ndihmë reciproke për gjithë çështjet dhe për gjithë temat me faktorin ndërkombëtar, i cili është zotuar dhe zotuar se do të jetë në mbështetje të këtij vendi që ka njohur në kohën edhe të presionit më të madh për të mos ndodhur. Unë dhe se thirja për luftë është e atyre që praktikisht dëshirojnë luftën të gjenë si një instrument të heqes të zisë të tyre, që në fakt është e kundër të krejt, dëshirojnë të luajnë lojën e qëngjit dhe të ujkur, dhe e që e kam thala dhe në një e tjetër, për të treguar paralelirë votnisht e sa jemi në gjallë në kuptimin e urësisht, a në fakt, në prapa skenë bënë rrimet madhja zorët moshme për të nëzit një konfliktin në Kosovë. E qartë, duhet i bëjë një pyetje të fundit për politikën e ditës atje, president, sepse më datën 9 shkurt të vitit të ardhshëm janë caktuar edhe zgjedhjet, teksa janë bërë tashmë publike edhe kandidatët për kryeministër. Gjitha këto reagime që kanë patur veprimet e Albin Kurti sigurisht do të testohen nga po themi vlerësimi qytetar në datën 9 shkurt, po si u duken aleancat politike atje dhe sa gjasa ka opozita të vinë në pushtet? Ndoshta këtu mund të ndaleni pak edhe tek LDK-ja, forcë që ju e keni drejtuar e përfaqësuar deri në organizmat më të lartë të shtetit në kohën tuaj. Ka kalkulime të lojtëshme për atë se qëfar do të shkoj në nënshkurtin e vitit tashëm, dhe sigurisht se mund them dirisht se në këtë kohë, apo në këtë periudhë kanë hy në vigjencë elementet të fushatës elektorale, anë që ajo nuk është e caktuar anë dhe në bazë të mendimit të Komisionit Qendror të zgjedhjeve. Ka lavdërime shumë, ka në anë tjetër akuza reciproke që dalin, për të arrit apo për të shënd një subjekt politik. Unë them se sigurisht mund tjetë indieshëm si proces, flasë në kuptimin e angazhimeve, jo të dalës jashtë kontroli, se të si Kosova pavarësisht pengesave që ka pas objektive brenda vetë vetës, ka ditë të majë proceset mira elektorale dhe të dëshmoj vullnetin e qytetare. Sigurisht se ka tema cilat mund të trajton edhe gjatë kësaj kohë në tipin e tribunave, po sa që është ajo që ndonjë një faktorëve që
merë pjesë apo subjekt politik ka humbë mbështetjen apo ose si ka siguruar mbështetjen në faktore tjetër, nuk kam këtu për dëshirë apo për rrugën me tonë se janë bërë obstruksione në proces. Unë të them, në këtë kuadër, Kosova mund të japë një leksion të mirë në kuptimin e kuadrimit në proceset gjithë qytetarëve të bandit, sikur që po të njëjtën kohë të jetë një zaj arsyeshëm edhe për proceset elektorale që duhet në gjajnë dhe për qytetarë sërbë që do të kanë partijet e tyre, dhe të mos bëjmë të demonizojmë doken në kuptimin e asaj se në një forma apo në formë tjetër nuk janë krejtë vullnetit me në dhe. Ajo, kvota elektorale e Kosovës në basë numrit të qytetarëve që do të votojnë është e bolshme, për të demonstruar në përthem një qasje politike apo tullësit politike, dhe në anë tjetër është një diçka që mendoj se duhet të analizot më mirë në ecet e mateshme që është e votuzur i Arshlandit. E qa? Sa është objektiv, sa mund tjetë objektiv, sa mund të rezultoj të tjeshtë me përgjegje reale dhe sa janë ato votat cilat praktikisht mund tjejnë kruciale, sepse mos arrojnë vetëm në Gjermani, dikun 450.000 njërës, ka Kosovo janë atje. Dhe pjesë e madhe e elektoratit nga kjo mund të zhenë janë partia po subjektit. E qartë. Dhe për ta mbyllur, zoti president, në ndrejtimin e Ibrahim Rugrovës, në ndrejtimin tu edhe të Isa Mustafës, LDK-ja i ka arritur gjitha majat e pushtetit në Kosovë. Mund të ndodhe një ta gjë edhe me drejtimin e Lumir Abdiqikut? Nuk e di, unë zdo t'japë në një përgjegje të majashme, unë di se është një subjekt politik që ka potencialet më dha, po që nuk shrizohan, shërëtisht mund këtë ndonjë një përjashtim, por që është nevojshme të ketë një reformë në qasje, flasë plurë dhe kanë në teras, dhe për të josh qytetarë, për të josh edhe ishë në mështetësit e sajë, sepse ka kategori që realisht kanë kaluar në subjekte tjera, ose janë ngopë me premtimet dhe nuk kanë majtë asani asë ndej, për nuk japë në vëllë në kërkuj. Ndë e mund të dhe se është te për nevojshme që kësë subjekt, po dhe të tjerë, se mund të pengosh është nevoja për proces elektorale që tjenë realisht të pasa dhe tjenë tjeshtë si rezultati një qasit demokratike të thellë, të dalim me një përgjegje të mirë në kuptimin e mbledhjes së votave. Kush do të fitojë nuk e di, se s'u të japë përgjegje më herët, unë mi përmbahëm asa heqë, edhe kam ushtruar në faktu në dhe realisht të më pas mundësi të ushtruar i funksionin e kryetarit të LDK-s, por është në nësi që Kosova vërtet japë një shenjë mirë të gatishmërisë së sajtetës në procese, pa ndonjë gabim të madhë që mund ndodhë në proceset e elektorale. Në 2007 në Tazama dhe në 2009 në që në dy proceset që janë bërë abuzime të shumë, ka që një kohë paralelisht e ndjeshme me për qështën e statusit dhe naturisht të LDK-ja ka qenë gjeneroze në kuptimin e pjesëmarrjes dhe të dignitetit shprehur të saj në anëtjetën në një subjekt politike ka fituar për diçka tjetër. President, faleminderit për këtë minuta dhe deri në intervistën tjetër së bashku, qofshi sa më mirë, më shëndet. Bashkë me ju, faleminderit. Faleminderit.